Kush është shoqja më e sinqert kom shkruajt kërshni kardit dhe kri kom shoku më i mirë shoqni shoqnia është po një emër duhet të jetë unë tre më i mirë unë kam bëj ikur edhe unë mag ti kam bërë sekretet edhe unë kam bëj bro shoku më i mirë edhe sekretet se është është nëse i thu diçka i nuk ta diskutojmë edhe unë jam me kom bëj Unë se kam shkuar ti. Në përkushtrimin kam shkuar dy. Shikoj, nuk e kam dert. Për mua Rëncika, për mua Rëncika. Mira, majmun. Rëncika që un kam dalë fytyra më e bukur këtu. Po tani. Ai. Edhe se s'po mani për gjë shumë mirë. S'po mani për gjë tjetër, çështë çështë. Mira, kështu sa e bukur. Çështë çështë, kështu që se kam dert publik. Melodia. Un jam Melodia, edhe sikur krejt këtu le të thoj 1000 xezat për mua. Un jam apet Melodia. Kisha dalë punëtore vetëm dy vetëm kishit thënë që jam punëtore, po s'ka dert, s'ka lidhje kur shkoj te burrit te vjerrit te vjerra ime, ata e shohin vetëm. Ata po më kqyrin, s'ka lidhje. Un jam kur shkoj vetëm. Edhe çështë çështë. Po dhe unë kam shkruaj punëtore. Ke shkruaj punëtore? Po mos e thjesht ndonë më. Kjo krijo letën. Edhe për fjalë të tjera nuk e kam dert publik, ju më nifni më mirë dhe po më shifni më mirë. Se sa më njohin ta për mua s'ka lidhje. E çaton vet joke, që shtu që shtu, tani jam të përru flamurin, se? Pse unë vet joke, kur me në uva me shtu që shtu, e, ku i kam kretin unë? Ja, për mua këshin shkru vetëm. Jo, dhe për mua vet joke. Për rita, vet joke. Unë vet joke, vet joke, kur një cim ko vet joke. Këtë dhe vdoj sa kur shumë e që ditë dhe mua këshin shkru vet joke. E pse në fin, një e kisha një vet joke. Edhe mua vet joke. Unë shkru vet joke. Unë shkru ta që robat e mija e kret. Le rrobat po gjitha. Pa ma që vet joke, pale që kanë kuptu, vet joke, me najtë vetë, ose me këqyr veç për veti, ose me fol, mos më shpër. A jam vet joke, ku shkremë? Ashtë një moment, ashtë një qasë. Po e, ku ka, ku ka një grep? Ashtë një vet joke. A po ka marrë grep, ka marrë grep atë gjitha. Qa e këshim qiqa e në rrës, që qa më thëmë? Po kushtrim vetëm ti e më i miri, këtu më i qartë. Faleminderit shumë kushtrim. E disha që do ma hidhshin me lajë. Moshtu i lut. Kushtrimi, kushtrimi më i qartë. Shumë i mirë. Kush? Albius, ka një më të më i qartë. Albius, doli. Unë Albius, e shka bojna? Asi gjë. Unë në gjose sësh Albius në shpilë, së marrë vesh asë i thashe them që bojnë. Ka të pashtë. Zëllëte. Në rrath të dytë, unë sajrë t'jem keqë, që ose dikush ka fol keq për mua se mirë Albiosi më tregon krejt një për një. Nuk do të jam zer fjalë. Harra na janë Albias. Sa në kur nuk harron Evladi. Miri po s'ke sanë ti. Ja unë kam fol 3 herë keq për ty ata kanë dhënë. Evladi akoma s'më ka thosur po s'ka qenë i vetëdijshëm se ka qenë me ca muhabet e tjera këto kohë. Kri, a do sa më zer keq është. Jo me po ai gore po. Ora do ni thash Albis. Ja sigurt. Çe ta ka shkruar ti? Ti e dën çfarë profesion apo? Albiosi se kupton. Sigur kria që e don Albiosi kërë kushtë e don. Unë zje me iglim për ty. Po e di që zi është. Me gjithë. E di. Se veç unë edhe barë ku ime di sa ka vujt. Pra ndaj unë ma një nati që zi është për mund. E veç unë dhe barë ku ime di sa ka vujt për ty. Po e të pak bëna do pytje për prajnë. Hajde bëjmë ca pytje. Nisja pi filoj. Ani ju bani ura ashtu me piskit vëqit. Në osna. Hajde për bani ura. Oke, hajde. Torte. Mirë mama. Apo do ne t'ju marrë këshu një intervjist? Po që do ne t'ju marrë këshu një intervjist? Për shëndetit të dashumit, që Regina apo më këqyrë? Që më këqyrë ma se ke publik? Po s'ka i këfarë nga... Për krejt fëllim, për zë në dhe në bobe, që shako që ke jaubë. Krejt se ka i këfarë nga unë, s'pa më këqyrë. Apo një, që shako që ke jaubë, që shke nga kalu. Po ajte o mësme të qyrë se i gjia të përpora që për të fëllim. Thank you. Ja ju. Janë të kopë tjetër sen. Regjin, më thuaj kur t'jemi gati. Gati, gati. Një dy në të matë që të rrëmë, jenë krikë që të bërë maksë. Në s'ki najsa. Jo, jo, jo. E jam lamë, jam tashtë e lamë. Qëtë ashtë të? Në t'ju bëjshë të baba, i ka me në gjithë.